pari për të qenë të qartë për mënyrën si u procedua, kemi qenë në diskutime sipër dhe zoti Gjiknuri, si përfaqësuesi i Partisë Socialiste, e braktisi tavolinën e Këshillit Politik në mënyrë të njashme, duke i bërë shërbim strategjisë së bllokimit të këtij këshilli. Së dyti, dua të ndaj me ju një deklarim shumë të rëndë të zoti Gjiknuri sot mbledhi, i cili i deklaroi qartë haptas që duke qenë se jemi majorancë, ne miratojmë ligjin që na lëvërdis. Pra, pohoj qartë që me qenë se jemi majorancë, miratojmë ligjin që na lëvërdis. Kjo shpjegon më së miri për këdo, edhe për qytetarin më të fundit dhe më pak të interesuar për politikën, që këtu kemi të bëjmë me një qëndrim tërësisht të njashëm, të diktuar nga frika e qartë e humbjes së zgjedhjeve dhe me qëllimin që të bëjë çdo lloj strategjie që një pakicë të përpiqet të manipulojë rezultatin duke mos qenë shumicë e vendit. I kemi kërkuar qartë dhe prerë përse ka frikë Partia Socialiste që t'i drejtohemi ose Beodirit, ku paragrafi 2 i 14 janarit thotë qartë që për çështjet ku nuk ka dakordsi, aq më tepër që këtu vetë bëhet fjalë për çështje madhore, siç është ndryshimi i njashëm, i dhunshëm i kushtetutës, dhe thotë që drejtohemi ose Beodirit. Është sigurisht e pabesueshme, jashtëzakonshme, shumë e rëndë për të ardhmen e Shqipërisë, që drejtuesja formale ose Beodirit Shqipëria ndalon e bllokon Këshillin Politik si instrument të ndërtuar konsensualisht për t'ju drejtuar ose Beodirit e për të marrë opinion. Haptas dhe qartë provuan sot edhe njëherë që nuk u intereson që shqiptarët votojnë atë që ata duan, pra të votojnë me listat hapur e 100%, e të votojnë atë parti që ata duan. U kanë hequr shqiptarëve dy mundësi: të votojnë kandidatin që duan dhe të votojnë partinë që duan. Asnjë nga ju që, edhe ju që në intervistoni, ku shkoni që në votimit jo si gazetar, po si qytetar, keni dy zgjedhje të cilat do t'i bëni sipas preferencës tuaj. Të zgjidhni partinë që doni, e të zgjidhni edhe kandidatin që ju pëlqen më shumë apo që ju bind më shumë. Njerëzit i përsëritëm edhe një herë që opozita nuk kërkon asgjë, kërkon vetëm standarde të larta zgjedhore. S'ka asnjë pretendim, favor që i bëhet, i ofrohet opozitës, një privilegj që i ofrohet asaj, por thjesht dhe vetëm barazi rregullash. Pra futemi në lojë me rregulla saktësisht barabarta. Partia Socialiste kërkon rregulla, ashtu siç tha me shumë sinqeritet zoti Gjiknuri, pra që tha jemi majorancë e bëjmë ligjin që na lëvërdis, përpiqet të bëjë rregulla që të favorizojë vetveten. Është shumë e qartë që një shumicë e tillë dërmuese nuk modifikohet dot në asnjë lloj rregulli. Por dëmi që po i bën Partia Socialiste, një armike konstante e integrimit evropian, dikur ja bënte dëmin për një kryetar qarkun fier, sot ja bën dëmin me standardet e njashme, të cilat janë të papranueshme për Europën, e cila ka qenë shumë e qartë deklarimit e saj, e ka thënë që pa fjalën e ose Beodirit, që ky kod i ndryshuar i përputh standardet më të mira ndërkombëtare mbajtjes së zgjedhjeve, ata nuk e quajnë kusht të realizuar reformën zgjedhore, e megjithatë Partia Socialiste ngul këmbë. Pse? Sepse i pëlqejnë dhe do qofshin këto dhe standarde të vendeve më antidemokratike në botë, që s'kan asnjë lidhje me Europën, vetëm e vetëm që të mbajë pushtetin dhe paratë që vjet për ditë, e të ruhet nga pandëshkueshmëria, pra ta ketë pandëshkueshmërinë në anën e saj. Pra gjithë qëllimi i saj është politik. Çështjet që ne cili drejtohemi ose Beodirit janë parimore të mëdha. Pra do të thotë, ka zgjedhje të barabarta për gjithë aktorët lojë, për gjithë partitë lojë. Janë këto zgjedhje që mund të ndryshohen nga sot brenda natës sepse llogaritë dalin mangut Partisë Socialiste dhe del humse. E disa çështje të tjera parimore, këto sigurisht kërkojnë një përgjigje, cilët janë të interesuar ta dinë gjithë shqiptarët dhe që është themeli i 14 janarit dhe i 5 qershorit. Por për vijimin këtyre ndryshimeve ka pasur vetëm një skenar. 5 qershori prishi skenarin
e Partisë Socialiste për të pasur një 30 qershor ku vetë votonte, vetë kishte komisionerët në mërzona dhe vetë numëronte, dhe me gjithë sa i s'kena arruprish për shkak të miratimit i standartit drejtë të barabartë, ju fut dyshimet njashme. Por, them sërish, moto e Partisë Socialiste duhet mbetet mendjen tuaj, është ajo që Damian Gjiknuri tha haptas në sytë të gjithë pjesëmarrësve, po edhe të atyre që misionin ndërkombëtare që ndjekin komisionin nga afër dhe monitorojnë, pra që ne jemi majorant dhe bëjmë ligjin që na leverdis. Këtu është fundi i gjithçkaje që Rilindja me Edira me gjithë thonë. Dhe mbas kësaj të gjithë diskutimet e tjera janë pa dobi sepse tregojnë qartë që skenarët janë ishin vetëm dy, ligjin na leverdis dhe të bllokojmë, të bojkotojmë, ta sabotojmë me çdo mjet Këshillin Politik si një instrument i cili ndërton konsensus dhe mbi këto bazë krijon dhe zgjedhje të tjera dhe të ndarshme.